da që i samare në Rodose, i samare Romen, që i mësa në marë shkallian. Në selam aleikum, në për e krejt a shkallin. Elhamdulillah, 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 të ishë më ngaftim o traptim që kemë o datë si butla që, të më që datëm që baro selami. Kova komo disa e do me dadese, të biqarë do tolë su sa të pe, o do të biqarë do të menjë sa të pe, të mare që a menjë mësa të mërë familjarë që. A shkallitemi, ju që kene lutë zotin për babën temë, Allah ju qofë selam shumë edhe shumë shnetë për juve dhe për ketë familjen e juve. Tanë këshen që kene vetë për babën temë, ma në papa konë frajta këso hoze. Dhe që më dada volë para shtunea volë tërqere, dhe goresë të zamodif të me frajta këqera i baro banketi në reda desi këa volë andaribonica, dhe si ma qepi kërejta ben lajtë. Kode, kola koqe da zilami mu me da dece. Hem po vaqarda, po Allahi te vicharu me da dece kur sa stipe, o qita si të gjitha vol të menge, cel orat komenca live ka bab. Muzika si të men o gjavit, e rikat o gjavit, ja, muzika si të men o gjavit, si të men o suat, si të men o vedati, si të men o tenis, të qita. Të men manje, a me të menge. O Allahi te të rilë të men sa stipe, ba, hajini shumë. A shkallit e mi Allah e juruj, e mi uqu shnet për ketë familjen, për ketë rrëpë. Ju për mu, qita për ju. E kemi live, frajtak, aht ua, po këto sa atës jam e live. Tefta o këto organizacija o Elo, bashku. Ba, organizacija që jam e no Elo, o bashku të vi o Bajramo. Kamera që jam e studio Erjo, mo Kumara, Naci, tomen amenge, amen tomenge. La chimasi shal. Na dritë mert. Shtar panç shoh e ta telefonora ka çam. Te zadovoli me tomen, za tomen su zadovoli sta den. Gjiko Allahi me dadese sa stimasi. U qita një bishtat. Hej, vërë. Selam aleikum. Ciao, bis frajta. Gator e fta, gjiko fto. Ciao. Naci, ma bistrem o espresso. Kam frajta. Javid, yes, Javid. Am frajta zlači, sar su kem da očita, elhamdulillah, da je amaro da će da majda će da anče, su vad lajca me da diče na te, nek traju, nek urod me dole dole ime vadi šel veš. Saka ven lajf, saka dičen, am fraj tagma, ako tagma te vačera maj bunce, iznenađenje si baro. Znači, je ki barašom baro će rugo čita to menđe. O ime, o Baško, o Elo, o Bajrami, Kase, e publikače, per Roma, o Fedor.